Troproja e liderit të vëmëro dhe pëmënes Kristian Miskoski, personi me iniciale IB. Pas mesnate ka patur përplasje fizike me një koleg polici cili ka qenë duke kryer detyrat të zyrtare. Troproja me njerë është privuar nga liria. Këtë e ka konfirmuar edhe MPB-ja. Si pas tyre, ngjarja ka ndodhur në orën 40 minuta pas mesnate në një lokal në rajonin e komunës qendër, ku me njëherë kanë intervenuar nga njësia për tregtitë jashtëligjshme pranë SPB Shkup. Zyrtarët polisor kanë privuar nga liria 43 vjeçarin IB nga Shkupi, zyrtar polisor që nuk ka qenë në detyrë për shkak se fizikisht kishte sulmuar zyrtarin polisor që ka kryer detyrën zyrtare. Personi është ndaluar në stacionin polisor dhe pas dokumentimit të plot të rastit kundër tij do të iniciohet kallëzim adekuat. Paraprakisht për incidentin përmes një statusi në Facebook kishte njoftuar edhe zëvendës ministri plotësues për punë të brendshme, Mitko Bojmacaliev. Ai ka shkruar se historia Maqedonase nuk mban mend një rast të këtill kur një ish funksionar policor të sulmoi dhe të ndaloi kolegun gjatë kryerjes së detyrës zyrtare, duke kërkuar që në mënyrë profesionale të zbardhet rasti. Për këtë incident, nuk kishte se si të mungoj reagimi nga tabori social-demokrat. Napad na policiat, napad na policajcit. E napad vërz državat. Sulmi ndaj policis është sulm ndaj shtetit, po e të fjalë për Ivica Bisovskin e njëjt, i cili gjatë COVID-pandemis ishte bashkë me Mickoskin në përfitnese e më pas edhe në lokale në rrugën e Boembe, edhe pse ishte ndaluar. Mjaftuan disa dit pasi hynë në qeverin teknike që vëmëro të tregoj fytyrën e vërtet. Ky skandal hap shumë dilema për rolin e Mickoskit dhe të vëmëros. Presim përgjigje nga ministri Toshkovski dhe nga Mickoski. Përgjigja erdh shumë shpejt, por nga VMRO dhe PMN-ja. Si pas tyre, personi implikuar në këtë incident do të hiqet nga sigurimi partijak, por si shton, nuk është shefi sigurimit i Miskoskit. Pas ngjarjes, i njëjti do të hiqet nga sigurimi dhe nuk do të ketë asnjë angazhim pune që lidhet me kryetarin e partisë. Kërkojmë që organet pa hezitime të ndërmarin të gjitha masat e nevojshme për zbardhjen e rastit dhe ashpër të dënohet dhuna konform ligjit. MPB-ja përmes një komunikate thot se për incidentin në fjalë është njoftuar edhe prokurori publik me urdhrat e të cilit po ndërmerren masa dhe se pas përfundimit të procedurës do të iniciohet procedura adekuate, kurse nga Departamenti i Kontrollit të Brendshëm po ashtu do të merren masa adekuate disiplinore konform marrëveshjes kolektive në MPB.